Përshëndetje Arbri, tema për sot titullohet eksperimentet në kimi. Cilat janë pajisjet dhe aftësitë që duhet të zotërojë një kimist për të kryer eksperimente? Kimistët arrin të zbulojnë vetitë e substancave nëpërmjet eksperimenteve në laborator. Njohja dhe përdorimi i aparateve si dhe aftësia për të kryer vrojtime praktike janë shumë të rëndësishme në kimi. Pajisjet që përdoren në kimi quhen aparate. Kur përshkruhet një eksperiment, jepet edhe skema e aparatit. Qëllimi nuk është thjesht për ta vizatuar aparatin, por me anë të skemës jepet edhe një përshkrim se si duhet të zhvillohet eksperimenti. Kemi dy skema të eksperimenteve. Njëra është për sa i përket ngrohjes së një substance. Mbi tavolinë është vendosur një shtresë me material termoizolues, cila i reziston nxehtësisë. Kemi burimin e ngrohjes, që zakonisht në laborator është llampa e gazit Bunsen, një trekëmbësh dhe një rrjet azbesti. Mbi të është vendosur një enë qelçi, në të cilën kemi vendosur tresirën dhe po e ngrohim. Kurse rasti i dytë është filtrimi i një substance. Këtu kemi një enë konike ose ballon konik që quhet ndryshe edhe Erlenmeyer. Kemi vendosur një hing filtruese dhe letrën e filtrit. Kjo është një gotë kimike dhe tretësirën e derdhim nga gota kimike në letrën e filtrit kur kryhet filtrimi dhe në ballon del lëngu i filtruar. Qelçi që njohim përbëhet nga rëra ose e thon me terma kimik nga dioksidi i silicit. Për të përfituar qelç me veti të caktuara, bëhet duke i shtuar dioksidit të silicit substanca të ndryshme. Qelçi i zakonshëm, që ka edhe një përdorim të gjerë në jetën e përditshme, përftohet duke i shtuar hidroksid kalciumi. Ndërsa për këto tavat e qelçit ose edhe për këto procedat e laboratorit, të cilat duhet i rezistojnë nxehtësisë, shtohet oksid bori. Në skem mund të mos përfshihen aparate të tjera, por të cilat janë pjesë e eksperimentit. Për shembull, këtu kemi një stativ që na shërben për të mbajtur provzat, mbajtëse provzash, havan bashkë me shtypsen, spatula, shufër qelçi, pikatore, mash, kur është e nxehtë e marrim me mash. Unë kam disa pajisje këtu, jo shumë. Kjo është për shembull një pikatore kur ne na duhet të shtojmë sasi të vogla të solucionit. Këto janë epruveta. Në laborator zakonisht janë pak më të holla, unë këto kisha. Kjo është një gotë që e përdorim në eksperiment. Pjata Petri që mund na hyjë në punë. Ka shumë, por disa domethënë nga këto që kishim. Përsa i përket llampës së gazit Bunsen, thamë që është shumë e rëndësishme dhe është përdoret gjërësisht dhe është burimi kryesor i nxehtësisë në laborator. Është e parrezikshme dhe përdoret me lehtësi nëse zbatohen rregullat, sepse në laboratore ka rregulla shumë mirë të përcaktuara në mënyrë që të shmangen incidentet. Kjo është një llampë gazi Bunsen. Parandezje se vrima e ajrit duhet të jetë e mbyllur, sepse dim që oksigjeni që ndodhet në ajër ndihmon djegjen. Përpara se të hapim rubinetin e gazit, ndezim një fjesh shkrepse ose çakmak për të parë nëse ka rrjedhje apo jo. Nëse ne nuk do ta përdorim llampën e gazit Bunsen, mbyllim vrimën e ajrit dhe e fikim, ose e lëmë në flak të verë, domethënë që është e ndezur, por nuk ka ndonjë temperaturë të lartë, sepse kimistëve her pas here mund t'i duhet burim nxehtësie dhe që mos ta ndezin her pas here e kanë gati, thjesht të ndryshojnë atë nivelin e gazit. Për të bërë një ngrohje të ngadaltë, hapet përgjysmë vrima e ajrit dhe flaka bëhet nga e verdhë bëhet blu. Për të realizuar një ngrohje të fortë,
hapet plotësisht vrima e ajrit dhe flaka merr ngjyrë blu dhe këtu në qendër ka formohet një si konike me ngjyrë boshielli. Maja e konit ka temperaturë shumë të lartë, mund të arrijë deri në 1800 gradë Celsius.